Policia e tiranës ka arrestuar një 22 vjeqarit cili mashtron të qytetarët duke u prezentuar si polic. Arrestimit 22 vjeqarit me inicialet athë u bë pas denoncimit të një qytetari në numër e telefonit 112. I arrestuar është një person me precedent penal si dhe për veprat penale vjedhje dhe mashtrim. Një telefonat në numërën e policisë 112 bëri që policia e tjera në së vërë në pranga një person që mashtron të qytetarë duke u prezentuar si punoj njës policie. Efektivët e policisë në komisariati numër 4 pas informacionit të marrë nga telefonata e një qytetarë si një shtetas prezentoj si punoj njës policie me njëherë kanë organizuar dhe finalizuar operacionin për ndalimin e ti. Si rezultat, pas zitin e kësaj të djelu për kapja dhe arestimi në flagranës e shtetasit AF, 22 vjetë gjbanues në Tiran me precedent penal për veprat penale vjedhja e mashtrimi. Në numërin unik, 2012 ka ardhur një telefonat nga një qytetar se në rrugën i merr drejgjon një person lëvizje me armë zjarre me vete dhe prezantohej si agent i policisë kriminale. Në sa i të reagimit në kohë të shërbimeve të policisë është bërë konstatimi i shtetësi të denoncuar nga qytetarët në bazë të karakteristikave të dhëna. Gjatë kontrollit fizik të ushtruar policia i gjeti një armë zjarre, pistolet, një dokument policie me generalitetet e personit AF dhe pranga metalike të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, ndaj të dyshuarit materialet u referuan prokurorisë së Tiranës.